Zgjedhjet e parakoshme serbe, të cilat kryeministri Vojislav Koshtunica i shpalli shumë shpejt pas pavarësisë së Kosovës, po ndiqen me vëmendje të veçantë nga analistët, dhe jo pa arsye. Shumë vëzhgues mendojnë se këto zgjedhje mund t'i japin drejtim rrugës që do të ndjekë Serbia në të ardhmen. Politikanët serbë vënë Kosovën në qendër të fushatës së tyre zgjedhore dhe disa prej tyre bën fushatë zgjedhore dhe atje. Por sa e rëndësishme është në vërtetë Kosova për votuesit serb? Robert Benjamin, drejtor për Evropën Lindore në Institutin Demokratik Kombëtar këtu në Washington, thotë se Kosova nuk është përparësia e votuesve serb. I think the major issue that Serbian voters are considering is the economy. Mendoj se çështja kryesore është ekonomia. Sondazhet tregojnë si janë vendet e punës, infrastruktura ekonomike, reforma sociale, shqetësimi kryesor për votuesit serb. Pra ata do të zgjedhin të dielën nëse integrimi evropian është rruga që përmbush nevojat e tyre ekonomike apo pakënaqësia e tyre ndaj pavarësisë së Kosovës do ta ndalë këtë rrugë integrimi drejt Evropës. Edhe Lindsay Lloyd, drejtor për Evropën në Institutin Ndërkombëtar Republikan, organizat me programet e ndryshme në Serbi 10 vitet e fundit, mendon se për votuesit serb, çështja e Kosovës, megjithëse e rëndësishme, nuk renditet në përparësitë e tyre kryesore. Në disa sondazhet e kësaj organizate me votuesit serb, ekonomia është mjaft më lart në listën e përparësive për votuesit serb. It hasn't been as strong as I think we would have expected when elections. Çështja e Kosovës nuk ka qenë aq e rëndësishme sa kishim menduar ne kur u shpallën këto zgjedhje, edhe pse mbetet një çështje e rëndësishme për shumë serb, ka shenja të paktën në të një pjesë të popullatës për një dëshirë që vendi të ecë përpara dhe të mos merret më me këtë çështje. Kur pyesim njerëzit se cilat janë përparësitë e tyre për qeverinë e re që do të dalë nga këto zgjedhje, Kosova nuk është në krye të kësaj liste, por janë vendet e punës dhe ekonomia. Por politikanët serb kanë vazhduar ta mbajnë çështjen e Kosovës si një temë kyçe në fushatën e tyre, madje kanë bërë paralajmërime për formimin e një parlamenti serb në pjesën veriore të Kosovës. I dërguari special i Kombeve të Bashkuara në Kosovë, Joakim Ryker, i ka quajtur këto zgjedhje si të paligjshme dhe në kundërshtim me rezolutën 2024. Edhe udhëhecit e Kosovës e kanë kundërshtuar mbajtjen e tyre. Por cilat janë sfidat këto zgjedhje paraqesin për shtetin e ri të Kosovës? I've spoken with our office in Pristina and I think everyone is concerned. Un kam pasur kontakte me zyrën tonë në Prishtinë dhe të gjithë janë të shqetësuar rreth pasojave politike. Këto zgjedhje mund të thellojnë këtë lloj ndarje të pjesës veriore. Duhet të presim të shohim se cili do të jetë rezultati dhe qendrën do të mbajnë serbët që jetojnë në jug të lumit Ibër. Sondazhet parashikojnë një gardë të ashpër ndërmjet partive kryesore serbe. Është në dorë të votuesve serb të përcaktojnë se kush do ta udhëheqë vendin dhe në çfarë drejtimi. Për zërin e Amerikës, Ilir Ibrahimi, Washington.